Personnel e ndërruar të rishikus. Në këtë aktualitet sot mund të ndalem tek ai fluks i madh ngjarje që ka lidhje me zgjedhjet e 18 të 2018, që ka lidhje me vetingut, që ka lidhje me disa deklaratat më pasnisme të Partisë Demokratike, për të denoncuar shumë e shumë gjëra të cilat kanë lidhje me këtë qeverisje. Për të diskutuar më gjësisht ose më saktësisht, sepse sot po ta shikoj ballin e gazetave, ishte vetingu dhe vendimi i kuat shkretuse, më ka lëtuar në studio ministrin e drejtësisë, ish deputetin e PD-s, por njëkohësisht kandidatin për katër bashkije në Fier, dhe një nga njerëzit më fjalë brek të Partisë Demokratike, zotin Engelet Alibej, ishte mërë në studio. Faleminderit profesorin. Është kënaqësia ime. Do doja një parantezë shkurtër, sapo ma kujtuat. Gëzuar 21 vjetorin e këtij televizori. Faleminderit shumë, është merita e Gzim Ismailit që është edhe i privilegj për mua që ta. Do të thotë kemi gjetur ftesën. Ishte mendja Eliana Hoxhës. Nuk di se mendja e kujt është, mund të them që të paktën janë ato gjërat të cilat ditë për ditë me kontributin e shumë njerëzve të përkushtuar, siç edhe ju jeni në këtë rast, kanë krijuar një lloj vlere të tillë të historisë së trazuar të këtij vendi. Shumë saktë. Është një shiak, televizioni është një prej tyre. Shpesh edhe është goditur, shumë më shpesh nuk është përkrahur, e megjithëse ka qenë konsekuent i disa vlerave. Janë këto gjëra të cilat besojnë kjo shoqëri shqiptare i kanë me shumë mangësi dhe që i duan gjithmonë më tepër. Urim edhe njëherë. Faleminderit. Mbi supe ka mbajtur një njerëz i thjeshtë, një mjek, Gzim Ismaili, i cili ka mundur ta mbajë deri sot atë derën hapur, se nuk është thjesht ta mbash derën hapur në këtë vend. Unë do të futem, do të falenderoj për këtë urim, se është urim i veçantë, por do të futem direkt në temë. Janë lëshuar të gjitha, ose ania e shpëtimit të Edi Ramës për të shfikuar këtë katraur gati 4 vjeçare është tek vetingu. Cili është këndështrimi jotë, se ke qenë ministri i drejtësisë, ke qenë njeriu që vjen nga kjo fushë dhe e shikon këtë fushë me më shumë dashuri se kujtdo tjetër? Po ka disa dimensione për ta analizuar fenomenin apo procesin e vetingut, e rivlerësimit të gjyqtarëve në fakt. I pari është ai këndvështrimi politik. Pra, a duhet apo jo të shihet si një lloj lëvizje politike, aq më tepër si një lloj lëvizje elektorale, siç edhe kryeministri Rama është duke kërkuar ta bëjë, fabula e tij, do themi, e këtij prakzgjedhjeve që nga pikërisht kjo, që ai është personi i cili do të kryet vetingun dhe gjithë pjesa tjetër e dynjas nuk e do. Ai na që ngërka ëngjëlli e gjithë të tjerët janë djajtë në këtë mes. Në fakt ky është gabimi më i madh. Gabimi më i madh i cili nuk i lejohet jo më një politikanit të militar, kryeministit të vendit, i cili normalisht në një vend të civilizuar duhet të ketë barrën e madhe të çuarjes realisht përpara të reformave jo politike, pra reformave për shtet dhe jo për të fituar pushtet. Por siç duket, ky ka qenë edhe qëllimi real i kësaj reforme, po e quaj deri tani, në sistemin e drejtësisë. Dhe këtu kaloj te këndvështrimi i dytë. Çfarë përmban realisht vetingu si ndryshime kushtetuese dhe ligjore? Ta fillojmë me para, çfarë do të duhet të ishte? Të gjithë bëjmë dakord që sistemi gjyqësor është i mangët. Epitetet mund të jenë nga më të ndryshkët. Arsyet nga ekstremizmi mund të thonë që është i korruptuar, është kriminal. Sa të tjerë janë mund të thonë që është jo performues. Çdo kush mund të vendosë veten kudo në këtë lloj spektri të epiteteve apo cilësimeve që mundi bëjnë sistemi i gjyqësor. Një gjë është vërtet. Shqiptarët nuk janë të kënaqur me këtë sistem drejtësie. Duhet të ndëgjë tjetër. Nuk është vetëm sistemi i drejtësisë që nuk performon. Edhe sistemet e tjera, ekzekutivi, po duash edhe legjislativi, shoqëria shqiptare në fakt apo edhe shteti shqiptar ka pikërisht këto deficienca. Gjithsesi, ishte nevojshme që të bëhej një lloj reforme rrënjësore, pra sa më rrënjësore aq më mirë, veçse ka një cilësi, sistemi gjyqësor është i tillë që reformat me të cilat do duhet të aplikohen me të do të jenë afatgjata, do të jenë të sinqerta dhe mbi gjitha do duhet të jenë apolitike, pra të mos kryhen nga një krah i vetëm politik. Se të është e fare qartë që edhe ciklet politike të qeverisë zgjasin, si dorin 4 vjet, po dorin 8 vjet, si dorin në këtë rast, por se sistemi gjyqësor është destinuar që të ketë një jetë gjatësi për te jetë gjatësi së një qeveria apo të një mazhorancë politike.
gabimet e mëdha që bën në këtë rast është që një qeveri apo një majorancë që vjen do kërkon që këto lloj reformash ti bëj duke menduar se ai do të jetë gjithmonë në qeverisje. Kjo është dritë shkurtësi. Nuk i jep asnjë fryt dhe për më tepër e dëmton akoma më shumë sistemin e drejtësisë. E njëjta gjë po ndodh, siç duket, edhe me vettingun. Publiku besoj është një qartë, qartë shumë shkurt unë tre gjëra për ta risjellë një herë në kujdes. Çfarë është tek e fundit vettingu? Fakt që fjala anglisht, fjala shqip është rivlerësimi i gjyqtarëve. Gjyqtarët dhe prokurorët e Shqipërisë do duhet të vlerësohen për pasurinë, për pastërtinë e figurës morale dhe për aftësinë. Për pasurinë, nëse një gjyqtar i bëhet llogaria, sa kohë ka qenë punë si gjyqtar? I mblidhen gjithë të ardhurat, paga. Dhe sot i llogaritet pasuria. Nëse rezulton që pasuria është dy fish më e madhe se sa paga, do të thotë që ka një burim të ardhurash që nuk është paga, nuk është rroga. E për këtë arsye, gjyqtarit nuk i lejohet që të ketë pag apo rrog tjetër, përveç asaj që shteti i jep. Do të thotë afërmansh që është një burim jo i lishëm të ardhurash. Pra që nuk shkon, nuk përputhet me detyrën e gjyqtarit. Gjyqtari, që në momentin që e mbrohet, mjeti i vetëm financiar me cilën do duhet mbaj veten dhe familjen, është paga që shteti i jep. Nuk i lejohet të marrë asnjë të ardhur tjetër. Dhe në qoftë se rezulton që pasuria që ka është më e madhe se sa dy fishi i të gjithë ciklit të pagave që ai ka marrë, atëherë ky nuk është i denjë për të qenë gjyqtar. Pastërtia e figurës, një gjyqtari, duke qenë se ka një pushtet të madh, nuk i lejohet të takojë apo të ketë kontakte me çfarë do lloj individi në këtë shoqëri. Nuk i lejohet të ketë kontakte me njerëz të cilët kanë, po jap një epitet, rekorde kriminale. Sepse po, ja, duket si një mundësi po, që të mund të jetë komplementuar. Ta mbarojë të vetën dhe pastaj. Edhe e treta, aftësia profesionale. Në qoftë se një gjyqtar konsiderohet se është njëri intelektualisht i nivelit lartë, profesionalisht më i ditur se gjithë të tjerët, nëse gjatë gjithë periudhës që ka milituar si gjyqtar, rezulton që nuk e një ligjin, nuk do të zbatoj atë pakrëndësi ka, nuk është i denjë të qëndrojnë në dyrë. Pra këto tre element, unë kuptoj kjo, po unë lexoja rastësisht në brëm, në ILKPD, një gjyqtar, Kalia, nuk e di nuk duhet të emëtia, 450 milion lek nga shitja e librave. As Ismail Kadareja nuk ka thënë. Një tjetër, thoshte 250 mijë euro nga 30 bletë që i kam lënë tek motra në Korçë, që bletë në Korçë nuk mund as 5 kg për kosherë. Për këto, për këtë lloj deklarimi, jeni dakord? Në vetin. Unë jam dakord jo vetëm për këto, por shumë më pak se sa kaq. Këto të cilat janë shifra, nëse janë të vërtetë. Po janë vërtetë nëse ka paditur Ministria e Drejtësisë, ILKPD, ILKPD ka ndjekë procese. Një parantez të vogël. Unë kuptoj që nga kesa që ka publiku, dhe vetëm publiku, në gjyqtarë, është ka që madhe, sa që këto të dhëna, si që u vecituat tani, mund të irritojnë këdo. Veç njerëzit me arsye, media besoj është një nga ato që do duhet jetë pak jo frenuar, por që më logjike, më racionale. Në mënyrë që kjo fryma revolucionare të mos në kërë. Ishtë bene një ramë, pra kjo është. Tani, se në fund, Edi Rama në qimë, do të nërojnë qimë gjyqtarë, do të presin. Kjo është e gjithë historie, pra. Pra këto histori, jo që se jam dakord, por për shumë më pak se sa kaq. Dhe ajo qërë unë, dhe jo unë, po themi se ndoshtë mund të mos jem unë njerë, ju më objektiv, për sa kohë që jam edhe i skalionuar politikisht, po për çdo njerëz edhe të pangarë. A të më thonë edhe të lisikus. Kjo ka qenë jurist i parë i Partisë Demokratike, dhe ndajnë e duham që t'jene avokat jonë në të gjitha problemet e përdes. Nëse kjo është tjetë. Ajo që po thosha për vetingun është kjo. Po, hapi parë, identifikimi i defekteve, absolutisht do duhet bërë me këtë lloj energjie, me këtë lloj edhe proteste ndaj këtij sistemi që nuk performon. Hapi tjetër, korrigjimi, do duhet na bëjë të gjithëve pak më racional, në mënyrë që nga shiu të mos vijmë në breshën. Dhe
ta mbyll këtë historinë e vettingut. Pse po përpiqemi ne të PD-s me këta të PS-s apo dhe me ndërkombëtarët? Ju e keni fituar betejën sepse ata falsifikojnë edhe përfimin. S'di të them. Ajo, jo, jo, në them në opinion. Ajo që ne kemi pretenduar është kaq e thjeshtë që mund ta besoj dhe mund ta kuptoj kushdo. Po bë që ajo luftë madhe në korrik për ndryshimet kushtetuese. Pse u bë? U bë thjesht vetëm për një gjë. Por këto organet e reja të cilët do të kontrollojnë ato bletët e atij gjyqtarit apo librat e atij gjyqtarit, ato të ardhura, të jetë as i PD-s, jo, po të mos jetë i PS-s në kuptimin sepse është mazhrancë sot, është qeveri, dhe qeveria të bën gjëmën. Opozita tek e shumë ta lafin ka dhe nuk ka gjë më tepër. Mazhranca është ajo që është, që ka mundësi, ka pushtet, ka instrumenta që të ta rëmbej edhe pushtetin gjyqësor. Dhe ram dakord, mbas shumë përpjekjesh, që këto organe të ishin jo politikë, po të ishin të balancuara. E duke qenë të balancuara, as PD, as PS, afërmendsh mendohet që do të jenë objektiv në punën e tyre. Ligji i vettingut, pra ligji që u bë mbas kushtetutës, nuk bëri gjë tjetër, por se të gjitha këto rregulla të cilat u miratuan me kushtet, u barazia e forcës. Si më korrigjoi tani sikur se ishte avokati i PD-s në opozitë të partë. Po. Dhe nuk kanë njerëz. U kthyen për përmbys këto rregulla. Do të thotë, sot që flasim në këtë ligjin e famshëm të vettingut, kontrollin e pasurisë e bën inspektorati i lartë i deklarimit të pasurisë, me gjithë respektin që unë të kem personalisht për personin që mund të jetë atje. Një gjë është vërtet. Mbani mend që u ndryshua ligji për katës dhe personi që është aty është një i emëruar nga kjo mazhrancë. Kjo mazhrancë e shkarkon ose e emëron. Që këtu, pavarësia e këtij personi, që do të thotë, që ta bëjë shembullin. Ai bletëve mund shpëtoj. Ai librave mund të mos shpëtoj, edhe pse janë në të njëjtën situatë, mund të ndryshojnë thjesht vetëm afiliacionin. Ka subjektivizëm absolut. Ose drejtori në kryeministri apo ministri i bënshëm do të thonë dhe të vlerësojnë figurën e gjyqtarit. Çfarë presim ne? Pra dinë se thotë se Mirza Hiri, e di se thotë Edi Rama për gjyqtarët. Ka të çdo bëj këtë. Jo, dhe para para 4 ditë se Edi Rama ka marrë prokurorin e kortës dhe e ka mbytur, gati e ka mbytur me fjalë të rrugës. Do të thotë nuk or, edhe sikur të themi të besojmë në një farë momentit në sinqeritetin apo edhe në dëshirën e mirë të kryeministrit, duke hequr emrin. Tek e fundit ai është njëra nga palët që do duhet paraqitet para gjykatës. Pala tjetër është publiku. Çdo të bëjë ai, po sigurisht kraba tërheq nga vetja. Kjo pra është e gjithë historia që kërkojmë me vettingun. Forca të barabarta. Dhe nga kjo shpresojmë që dhe produkti të jetë jo politik. Duke qenë i tillë, unë besoj do të jetë i suksesshëm. E për këtë arsye e fundit, me që më erdhi këto momente, kush do ka vërë re, domethënë një lloj lufte apo një lloj revanshi të madh të gjithë të përfaqësuesve të mazhrancës që po godasin gjykatën kushtetuese. Nga gjitha, majtas, djathas, lartosh. E kanë ata mjetet, duke pasur në krye të gjithë se propagandë, një njerëz që prodhuar ju si mero bazë, ata janë mjetër. Kjo është rruga më e keqe, ose për të bërë shëmbimin më të keq reformës në drejtësi. Rruga më e keqe, për ta goditur, a është gjykata kushtetuese, për çfarë është? Është pikërisht për këtë gjë. Të shofi nëse ligji është përputhje apo jo me kushtetutën. Mos e lër politikën, mos e lër publikun dhe këtë do tjetër të bjerë në defendim. Se i tërëve Rama dhe e majta dyrat shtetëse. Po sepse jam fare të qartë për një gjë. Që e kanë dhe një ide që nga përgjile. Ka një thjesht, tu maskat kanë rënë në këtë pikë. Jo, zoti, ke qenë ministri drejtësisë. Për jashtë dhe Ramës, jashtë Partisë Demokratike, jashtë gjitha këtyre ashtu. Ka një fenomen, edhe në fundit, Kësiri lakë drejtësis që a i qëtuat, tre nga ata votojnë gratë e tyre për të bërgjyqtarë. Tre të tjerë votojnë dërnë që gratë e tyre të kalonë, tre të tjera të kalonë nga shkallë e parë një gratë administrative. Po të shkonë në sistem në drejtësis kemi 60 qifte të prodhuara nga shkolla e magistraturës, të cilë të janë në përkurë kështu. Anglia, Italia e banë që 8 vjetë në basi mbaronë magistrat, nuk do të punosh në sistem në drejtësis ose nuk mere mërim. Qëfar ka ndodhë të mbasterë? Unë këtë dinë në që se janë 60 cifte apo dhe, po se kur edhe një të jetë, ka një dhe problemi morali. Unë do të të bio e. E pranoj. E dy kështë me të meshme, që dy bure grua, njëri ishtë kretar një gëtë e apeli në Vlorë, njëri në Durë. Êshtë e lipsë. Të japë një shpjegim të vogullë.
Moralisht nuk qëndron. Jam dakord. Moralisht. Ligji çfarë parashikon? Tani ti japim Cezarit atë që i takon Cezarit. Ligji për Këshillin e Lartësisë parashikon që kur ka konflikt interesi, dhe ky është një nga rastet e konfliktit interesi, do të thotë kur njëri nga bashkëshortët është antar i Këshillit të Lartësisë, dhe tjetri është gjyqtar por kandidon, pra do të marrë një vendim nga bashkëshorti, ligji parashikon këtë gjë. Antari i Këshillit të Lartësisë duhet të abstenojë, pra të hiqë, të jap dorëheqjen nga mbledhja, të mos votojë shkurt. Ka ndodhur kështu, tani për hirin e vërtetës, ka ndodhur kështu. Ka qenë dy raste në Këshillin e Lartësisë ku po prapë ka subjektivizëm se ai antarët e tjerë nuk do të lënë pa votuar gruan e një shokut. Ftesa ime ajo që bëra pak ishte për pak racionalizëm. Un thash moralisht ke të drejtë. Ligjërisht kanë të drejtë ata. Tani i themi gjërat ashtu siç janë. Secili nga ata antarë, të cilët antarët e PLD-s që ishin në konflikt për shkak se bashkëshortët e tyre kandidonin, nuk votuan. A është e drejtë moralisht kjo? Jo. Do duhet që ligji, dhe jo vetëm ligji, por dhe aktet e tjera nënligjore, të bëjnë përcaktime akoma dhe më ekstreme për të eliminuar konfliktin e interesit. Po themi, të ndaloj, mos ma meni për, të ndaloj kandidimin atyre personave të cilët kanë bashkëshortë të tyre i kanë në Këshillin e Lartësisë. Dhe kjo është një masë e cila po themi, është e tillë që e eliminon totalisht konfliktin. Do të bëhet bashkëndër Europa apo në Amerikë që ti je burë gjyqtar? Do. Ka rregulla të tjera. Atëherë pse ne jemi listuar si skifterët, gjinjonit, pse ka marrë grua që ka pasuri? Sepse ne pranojmë këtë aspekt dhe jemi listuar gjithë politika, kjo Adis e është krijuar një tymnaj, është krijuar një psikozë popullore, është krijuar një legjendë urbane, sikur gjithë e ketë rrezikë të gjinjoni. Edhe Diego Gazet Birke një Sokol Çomo, që ka kandiduar për deputet për Partinë Socialiste në 94, që është 100 herë më komplementuar politikisht se sa gjinjoni dhe i lëshohet gjinjoni. Me që pa kujtove, thjesht edhe vetëm te konflikti interesit. Dikur personi në fjalë ka qenë antar i Këshillit të Lartësisë. Ti ku nga vitet 2000. I them unë jam rrotive mos e them. Vitet 2000, sa jo mos e kam asnjë problemi. Dhe për që ishin të konflikti interesi, që të ndodhë në Këshilli i Lartë të Drejtësisë? Të gjithë antarët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë e mronin veten për të qenë kryetar gjykatash. Do u krijuar një situatë absurde në atë. Edhe ky ka qenë kryetar gjykatë Tiranë. Në Tiranë ka qenë një situatë absurde ku çdo antar i Këshillit të Lartë të drejtësisë gjyqtar. Mos ka motiv për të dyshim. Për çfarë jemi ne përgjinë? Për të bërë kryetar i gjykatave respektive. Që kjo paktën moralitet do duhet të ketë dhe s'do duhet kemi as memorie të shkurtër. Në lidhje me personin tjetër. Unë nuk i futem fare faktit se sa e drejt apo jo, apo se sa e qartë është situata e tij. Vetëm një gjë duhet të thotë. Që kjo legjendë që juve thatë, krijimi i këtij modeli kaq të frikshëm është një produkt thjesht dhe vetëm i kësaj qeverie, e cila për të arritur qëllimin e saj, dhe qëllimi i saj tashmë është bërë i qartë, për ta kapur sistemin e drejtësisë, u ngul dhe krijoi ca modele dhe duke shfrytzuar pikërisht edhe pak kënaqësinë e publikut, në fakt ju ishte shpërdorim apo keq përdorim i ndjesisë së sinqert publikut që sistemi gjyqësor nuk funksionon. Kjo majorancë nuk bëri gjë tjetër e pa dobësinë dhe brisinë e publikut dhe filloi t'i bjeri sistemi duke krijuar këtë lloj modelesh. A e kishte për të mirën e publikut apo e kishte për të mirën e vet? Faktet po tregojnë që e kishte për të mirën e vet, thjesht e vetëm i duhen sa njerëz që ti ketë dhe publiku të vazhdoj të ruaj e të ketë ankthe, e të ketë makthe edhe më vonë. Një sistem gjyqësor me njerëz politikisht të rreshtuar pro majorancës, ose që i binden saj të ke fundit, kjo është qëllimi fundit i kësaj majorancës. Po, e kemi një fenomen të tillë. Ju e latë që të votoni kolegjin e apelit, kolegjin zgjedhor, pa i ndërhyrë, pa i folur. Këta i zgjodhën të vetë asë mas formës tyre. Përse u lëri vetë shumë tani? Ja, unë kam qenë prezent, me gjera, kam qenë prezent kërë zgjodhë kolegjin zgjedhor, do më thëmë. Absolutisht, një procedurë e qartë,
që jemi në politikë, po themi na lejohet edhe të bëjmë edhe këto dallimet sa të majta, po do të vija sa këta gjyqtarë që zgjidhen. Formalisht ata janë as të vija as të majta. Njerëz janë edhe ata. Njerëz janë edhe ata. Dhe absolutisht s'ka pasur asnjë lloj sinjali të vogël pa kënaqësie. Shorti zgjedh ta njerëz. Fakti që u hodh një short i qartë, i pasur. Shorti mund të jetë ironik. Në këtë rast, e për të arsye një është ironik është ide e realit me Bayern me edhe pranojnë ndurrë. Do të thotë që është i trokuar. I trokuar. Vetëm për unë për ta kthyer në nivel seriozitet tani, ajo ç'a shoh, nuk është fakti që kjo majorancë apo kjo qeveri kërkon të helm trukimi mbi shortin. Mendon pak më larg. Kolegji është një nga halkat e procesit zgjedhor. I fundit madhe që vendosë. Rama është një nga ata të cilët i ka rënë më të madhe punë e kolegjit, sepse ka pretenduar që në 2011 ishte kolegji që i voti pushtetin. Në fakt, ishte vot qytetarës ajo që nuk ja dhanë. Si duke të janë duke pregatitur... Pa i kolegji dha mandatin me Spartak Njerës që për bashkije. Par më tepër, me 118 qendra votimi... Edhe me 7 muaj vonesë, bërin të gjitha përpjeket që atë kolegjit ka kishtë anë. Si duket, janë duke pregatitur një loj strategjie që ta kemë gati alibin e tyre për të goditur kolegjin zgjedhor. Dhe si diabolik që janë, e godasin që sot. Në qovë se del djallë është për ta. Në qovë se del vajzë për ta, e ka falë kolegjia. Kjo është strategjia. Kemi një antar gjukatë së përtetus, i cili Vladimir Kristo, ka qenë në zonës ministrë dëtsis, është një nga njësit, është autor libra, është pedagoga, që u tha. Ju ndonit kërkoni vetimun, por a i fillon nga politika. Sa që ndronë kjo? Shumë në sërë. Bëjmë reform drejtësi për të rregulluar sistemin e drejtësisë. Bëhet reform në kushtetutë. Reformat që të jenë funksionale, që të jenë afatgjata, që të jenë efektive, pavarësisht se sa të bukur shkruhen, duhet të kenë një element bazë nga i cili nuk mund të distancohet, që është moraliteti. Moraliteti i një ndryshimi kushtetues, i një reforme kushtetuese, ka të bëjë me atë se sa të besueshëm janë publik. Bëj një test sot. Të ndryshimet kushtetuese që i votuan 140 deputetë, apo jo. I përshëndetja ambasadori amerikan, i përshëndetja ajo bashkimit evropian, i përshëndetën nga Japonia në Amerikë, me përshëndetën. Po të bësh një pyetje të sinqertë ndaj publikut shqiptar. Ore, sa beson thell në shpirtin tënd që ky parlament, kryesisht kjo majorancë e inkriminuar, ka menduar, teksa ka votuar reformën kushtetuese, ka menduar për të mirën e publikut. Po cilë, ata deputet të kësaj majorance, që para 3 vjetësh i arrëmbyen me të forte, me para e me presion, e vazhdojnë të arrëmbejnë votën, vullnetin, të ardhmen këti publiku me para, me drogë, me krim, me korupcion, me ndokër ka për të mirën e publiku, ja kjo është moraliteti. Këta njerës, këti parlamenti, kësaj majorance, i mungon pikërisht besueshmëria publike, i mungon moraliteti për të bërë reforma të mëdhaja për të tjerët, që do thotë sistemi drejtësisë. Unë do t'isha dakord, në qofë se do të votohin reforma kushtetuese pasi të ishte bërë reforma e madhe, dekriminalizimi, pastrimi, vetingu i parlamentit, e pasandaj, populli po do të thoshte, po, me do drejtë, tashmë këta njerëz. Ta njerëz ka kanë autoritetin, kanë autoritetin, ka besueshmërim, mund të bëj. E kam një dyshim bëjdo. E kam një dyshim lidhur me moralitetin dhe me jetëgjatësinë e kësaj reforme. Se kam thënë, po them sot. Dhe fatkeqësisht po më rezultojnë disa elemente të vërtetë. Dakord, po pranojmë faktin që reforma kushtetuese u bë, por se fakti që ligji i parë, i menjëherëshëm, ky vetingull, që miratua, jo më vonë se sa 20 apo 30 ditë masi u hyrin fuqi kushtetuta, krijoi gjithmonë këtë tension dhe këtë, edhe jo vetëm kaq. Por dhe ligjet e tjera, 5 apo 6 ligjet e tjera, të cilat u miratuan më vonë, kanë probleme shumë të rënda. Kanë thuar edhe ata kanë vënë kushtetuese dhe ja kaluan me tingull. Dikish, dhe kemi të tjera. Dhe dy gjëra ata. O për shkak paftësie, o për shkak djallëzie. Jo, është djallëzie, është djallëzie përderisa edhe vetë Eurales heq edhe aprovën, e pranojnë sepse
ka ndodhur apo jemi në këtë në këtu. Megjithatë sa unë nga një ministër drejtësie e kam të konfirmuar që ai që ishte në Te Urales kishte një hashmëri dhe ia ka dëmtuar procesin tuaj. Unë po kaloj në një pyetje tjetër. Kemi tre njerëz të cilët ne i quajmë në Strasburg, u kthyen si qenë me biznes shal. Do nuk u planuan as në intervistë, zoti Ibrahimi, zoti Berberi, zonja Rama, e cila edhe pse ka shfutur 9 herë nga ishë ministrat të drejtësisë në KLD, dhe s'ka marrë shumë të dy vota, por Edi Rama nuk po guxon të qojë. Në primë duhet të procesë, në primë duhet të kishin të rinë, marrë mandat, ja shty në zotit, zotërisë që ishtë atje dhe 6 muaj. Juve, përse nuk keni kini një të rëzën? Se nuk është vetëm çështje është një çështje më shumë se aq. Është dhe një kriter. Absolutisht është drejt. Nuk është kusht, është një kriter. Duhet të kishim bërë më tepër, por se po të rikthesh memorjes, absolutisht në momentin kur është bërë publike, sepse ka një gjë, në momentin e parë, po dhe tani më. Në momentin e parë u bë si. Në momentin e parë procesi ishte tërësisht jo transparent. Pushtetin e mori Partia Komuniste, po fronti deri në qytetin bënte sikur drejtori. Bën ata të gjitha, do vetëm në momentin e fundit kur dolën emrat për katës, se cilët do të ishin ata që do të shkonin si kandidatura për në Strasburg. Ka pasur, madje kujtoj, e që po deputeti Bylikbashi, ai i cili ka dalë në konferencë. Okej, okay, a mund të ishte brënë paper? Mund të ishte brënë paper, por në gjithë të... Po dhe tani situacion të tjerë. Dhe po, ta them dhe arsye. Sigurisht kjo është një nga pjesës atë më të vogla të gjëmave që kjo majorancë është duke shkaktuar. Pse nuk po i qonë? Sepse këta vërti janë edhe çuditshëm. Dhe kjo është një nga efektet e para të mos dëshirës për të zbatuar reformën në drejtësi. Strasburgu thotë këtë gjë. Zotëri unë të pranoj. Çfarë do lloj kandidature që ti si shtet më sjell, tre do të sjellësh minimalisht, me një kusht të vetëm. Kriteret që ti aplikon për gjyqtar të gjykatës kushtetuese apo gjykatës lartë, do t'i zbatosh edhe për këtë kandidaturë. Çfarë bëm ne në korrik? Ne miratuam kushtetutën dhe miratuam vetingun. Që do të thotë, çdo kandidaturë që kjo qeveri do të çojë në Strasburg, do duhet kaloj domosdoshmërisht në veting këtu, që ti jetë i aftë për të qenë gjyqtar atje. Këta s'duan ta bëjnë. Sigurisht, opozita nuk ka asnjë lloj dore në zgjedhjen e këtyre kandidaturëve. Rama do t'i zgjedhë në çdo rast. Po edhe pse ai do t'i zgjedhë vetë, nuk do që t'u bëj vetingun e këtyre personave. Pra t'jap edhe një shembull, një model të vogël, që ky njeri, ky reformator i madh, e në këtë rast të filloj i pari, t'jap shembullin i pari se si zbatohet reforma ndërsi. Jo, si ka quar, zoti Qoj, kjo është histori e tilk me shumë gjasa do të në lërë edhe pa përfajsuës në gjykatën e Strasburg, që si që ka njësur. Ka ndodhë, këtë Turqinë me Azerbajdžanin, që nuk i revuan dy erë. Thjesht dhe vetëm unis, për turp të ti, të Qoj, ka që mos besusë është, sa do duhet të Qoj se zbën njerës me cilët ka lidhjet forta deri dhe familjare dhe miqësore, se që nuk beson. Nuk beson të ca njerëz që mund të jenë të aftë, që kanë një siluet publike. Ka filluar të mosbesojnë, nga rënjën e atyre çuplinave, memës, stërfalit, ka filluar të humbasi edhe ai stafi. Dhe kjo është simptoma që ka filluar të bjerë në humner. Aureola e madhe e para 3 vjetëve. E vajta dhe beqare të cilës kanë një penjime. Pra ka shkuar në këtë loj, sa kush do në Strasburg, unë për aspektin profesional, po thuaj të se cilit për këtyre tre kandidatura ka dhe respekt. Për sillen e tyre publike dhe politike, as pak. Respekt. Sepse nuk është fare e dengël, do të thënë që kur je njëri i afërt i majorancës, një lloj vetë kufizimi drejt dhe ajë duhet ta kesh. Qoftë edhe për të ruajtur dinjitetin tënd. Në qoftë se je jurist i mirë, më mirë ti ta ruash figurën që po X-i është jurist i mirë, që të mos ndryshosh identitetin, do të thonë, nuk është më jurist i mirë, por është kunati apo kunata e filanit. Një lloj kufizimi do duhet të ndodhë. Intelektualet e bëjnë këtë, në shoqëri civile ndodh gjithmonë. O njëri o tjetri vetë kufizohet. Po shtet të jashtëzakonshëm u kemi dhënë. Ja se çfarë ndodh. Asaj familjes kunatit të zotit Zaferi, sepse dhe gruaja e tij e tërë kështu. Është një fryrje e cila edhe njerëzit nuk e pranojnë. Gjithsesi në vendin vogël jemi. Unë do të qojtë mbyllur këtë. Unë do të kaloj tek një temë tjetër. Ka dy gjëra që diskutohen në tavolinat e gazetarëve, por ka edhe gjëra që gazetarët për hir të flirtit që bëjnë me pushtetin, për hir të flirtit gjërave të vogla që kanë lidhje me shumë politikanë, nuk i thonë. Juve keni
filluar don një betejë për zotin Shkëlqim Selami në raport me ligjin e dekriminalizimit, kanë filluar një sulm tjetër për PD-n për ligjin e laboratorëve të ilaçeve, por në tavolina përkthehet sikur juve u ka hip një inat sepse Ilir Meta firmosi kërkesën e tavolinë ballës që vinte me fort zotë Sali Berisha në komisionin e OSHE. Kanë lidhje apo si është e vërtetë? Jo, nuk kanë lidhje. Nuk kanë lidhje sepse s'kanë të njëjtën peshë. Se unë kam dhije më sova që se ke formës e Ilir Meta, ka firmos shpëtimi Drizdi që e bët deputet në fjerë në listë i 4 nga Partia Demokratike. Nuk kanë lidhje fare me atë me nënshkrimin nga Tavlan Ballës kërkesës për të... Sepse ka qeshur gjithë njerëz, sa të rejë për balë Sali Berishës Tavlan Ballës është groteske. Deri, absolutisht është groteske për shkak të figurës së deputetit që është drejtuesi atij komisioni. Tani them edhe një gjë tjetër, fare të thjeshtë, është teknike. Jo, pavarësisht se Tavlan Balla, për përmendemi tani, drejtuesi i komisionit, si do të dëshirë më të madhe të tij, suksesin e komisionit kishte thjesht dhe vetëm që të thariste si dështëtar. Më dhe bëtë ministrë, ka blerë kostumin, ministrë të mbërës Milano para të thariste, e disa rapi do rejtë e një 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 histori. Gjithë qëllimi ishte që ky, një përfaqësues i PS-s, të thërriste si dëshmitar, sepse ka konsideruar pozicionin e dëshmitarit si një pozicion që poshtërues, ë, që kanë akoma reminiscencat e sistemit komunizëm, më të ku dëshmitari ishte ai që shpartalloi nga prokurori dëshmitar i Gogol. Je vendimin e hapë dëshmitar. E pra, është pikërisht mendësia dhe kishte dy raportin dëshmitar, ose vinte në burg edhe ishte ashtu ose do duhet thoshte që ky e ka bërë pa bërë gjë fare. Pra, nuk ishte gjë tjetër, unë vrejta aty frikën e madhe të Edi Ramës nga Sali Berisha. Pra, e ka ende një frikë të madhe të këtij njeri. Ky është problemi që pashëm në këtë lloj sjellje, në këtë lloj inskenimi qesharak. Në fakt, me qesharak ishte kjo tjetër, që dilte në çdo fillim të seancës dhe thoshte do ta sjell me forcë. Në fakt, ligji dhe kushtetuta nuk e lejon as këtë, as atë tjetër. Tani kapin çështjet serioze, por çështjen e deputetit Selami apo votimin e çështjen e deputetit Selami. Jo, nuk ka lidhje me këtë histori që thash, nuk ka lidhje as me ndonjë lloj inati apo hakmarrje me LSI-n apo Ilir Metën. Jo, më është fare e thjeshtë. Çështja e zotit Selami nuk është gjë tjetër veçse një vazhdim i procesit të dekriminalizimit. Kaloi një vit e ca nga ky ligj dhe ka një pengesë permanente nga ana e kryeministrit, nga ana e majorancës për të zbatuar ligjin. Të gjithë e dimë që sistemi politik e për më tepër parlamenti, kuvendi në këtë rast, majoranca, është e mbushur, dhe për ditë dalin gjithmonë emra, është e mbushur me njerëz të cilët janë të kriminalizuar, kanë rekorde kriminale, të cilët edhe nuk kanë bërë deklarime të rënd. E çfarë do duhet bëj opozita që sa herë dalin nga media të dhëna tilla, të rrigoj kujkyçur? Jo, absolutisht. Kujdo më një leqifi, por se do duhet të bëj këtë gjë, të demaskoj me forcë, dhe jo vetëm me forcë, dhe jo vetëm me fjalë, por dhe me veprime konkrete, në ato institucione ku ka pjesën e vetë, për shembull Komisioni Gjeneral Zor e ka pjesën e vetë, të luftoj fort për të çuar deri në fund procesin e dekriminalizimit. Ishte, është një nga kushtet që ta vendosën për Europën. Ma se jemi në fundin e listës, ma u thonë me diçka. Të huaj thonë që ju bëni ligje shumë të mira, të cilat u duket për të na mbushur mendje ne, por nuk i zbatoni. Qëndron apo? Po qëndron. Ligji sepse edhe ligji i dekriminalizimit është një fenomen. Ne kemi një problem të madh me sistemin gjyqësor. Nuk zbaton, kush nuk zbaton ligjin minimalisht shpërdoron detyrën. Në këtë rast institucioni i vetëm që bota ka shpjeguar dhe që ne e kemi, po që nuk performon për vendimin tim ashtu siç duhet, është sistemi prokurorisë. Sa herë që ka një shkelje ligji me dashje pa dashje, e vogël e madhe çka rëndsi ka, i vetmi që do të duhet filloj të vendos në punë procesin është pikërisht edhe çdo ditë gjejmë shumë për ta ilustruar. Balili është gjithashtu vërtet një gjë tjetër që sistemi prokurorisë, pjesë e sistemit gjyqësor, është në një presion të jashtëzakonshëm nga ana e majorancës në këtë rast. Kjo është historia se pse nuk funksionojnë aq mirë gjërat në këtë vend. Kështu që unë besoj që do ta mbyll me këtë gjë. Sistemi i drejtësisë apo reforma në sistemin e drejtësisë
ka nevojë emergjente, urgjente, energjike që të ndryshojë. Vetëse ne, më thash, tek hapi i dytë se si duhet bërë, do duhet të jemi shumë të qartë, shumë racional. Nuk do ta lini teknike, që ai të heqin 152 lojtarë për 152 lojtarë. Kjo pra është e gjithë historia. Po të jetë një proces të vonshëm. Shpresoj që gjykata kushtetuese, antarët e gjykatës kushtetuese, ta kenë këtë lloj qartësie apo thjeshtësie mendore, që teksa të marrin atë vendim për ligjin e vettingut, të ndajnë qartë dhe sakt shapin nga sheqeri. Shif kushtetutën, shif ligjin. Përballi me njëri tjetrin. Atje ku shkojnë, po, ligji është në rregull. Atje ku nuk shkojnë, ku ligji ka tejkaluar kushtetutën, ku ligji e ka anashkaluar kushtetutën, ku ligji shkon ndryshe nga gërma dhe fryma kushtetutës, do duhet shfuqizuar, kaq e thjesht. Politika kështu në zëmënd, ndryshe jo. Falenderoj që të kështë. Falenderoj, Bej, do dhe njerë. Të nërëve të regjikur, të rinjë përdoja me zotin Ekeleta Alibej, një nga avukatët më të vjetër këpëdës, sepse e pash nga fotografit dhe nga telesikusët të cilin më dërgonin shënime për të, të cilin më nuk ja thashtë të gjitha, sepse e lashtë që të thoshte ato që kanë në mund përdoja për të bërë për vetingu, për reformën drejtësi, të cilat në shërbejnë gjithë dhe në. Falim deri për më.